mbërëndet të mira. Temet anasizmi, një grup është marka kryuare e plombës, kompania kujdesën për linja të produkteve, dhe shëtë casuals janë markuar me United Colors of Benetton, dërsa linja e modës është markuar me emri Sinti. Në produktet e tyre për pjesë veshën për femra, veshën për kura, veshën për familje dhe aksesorët që zënë një pjesë të mirë të koleksioneve. Dhe tani, kjo sfida, djetë ndryshe, ju me të përtëgjita të tokë, por sepse në të sfida, do të kemi në familjë, qune dhe doqa. E besovë, do të majë. E besovë, kalama.